Përshëndetje Shqipëri, i nderuar lideri historik i Partisë Demokratike, doktor profesor Sali Berisha, i nderuar kryetari i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, përshëndetje shqiptarët e diasporës, përshëndetje banorët e Qarkut të Lezhës, përshëndetje demokratët dhe demokrate. Unë jam Pash Gjoni, mjek ortoped për 30 vitesh në qytetin e Lezhës. Jeta dhe familia ime janë të lidhura për gjithmonë me Lezhën. Lezhën më ka falur dhe po më falë shumë respekt edhe mbështetje në këtë fushat elektorale. Vjen e garen për kreun e bashkisë pas besimit e demokratëve të cilët me vot besuan në garen e mbajtur në dhjetor. Bashkimi qytetar dhe ajë demokrat janë shkrirë në një të vetëm në këto ditë. E ardhmja ndryshe e Lezhës është mbi këto dhe mbi gjithçka. Ju premtoj se fitoria madhe do të nisë pikrisht nga Lezhë Bislidhjes, nga Lezhë e Gjergj Kastriot Skënderbeut, nga Lezhë e A. Gjergj Fishtes dhe personaliteteve tjera të shquara. Mirëdita e mendjeve të ndritura do të votoj birin e saj kandidatin e shkëlqyer zotin Albert Melyshi, kurbini i historisë dhe i burrave qendrëstar, do të votoj njeriu në punës zotin Behar Haxhiu. Fitoria jonë do të jetë e bekuar dhe e pastër, e tillë është dhe gara dhe misioni ynë. Të nderuar të pranishëm dhe ju që po na nisni përmes medias, Qarku i Lezhës ju premton rezultatin e pastër 3-0. Për këtë po punohet çdo ditë, çdo orë dhe çdo minutë. Takojmë banorët nga të katër anët e Qarkut të Lezhës, demokratë, të majtë dhe pa parti. Të gjithë bashkohemi në një pikë, në një qëllim të vetëm, në detyrimin dhe përgjegjësinë që për ta bërë Lezhën zgjithnjë dhe më krenare. Lezhë bekuar nga Zoti me natyrën që ka dhënë, e bekuar nga historia për atë çfarë trashëgon dhe përfaqëson. Lezhë ka gjithçka për të mundësuar një të ardhme më të mirë për gjithë. Ne do të arrijmë këtë. Ne do të punojmë pa pushim për ta bërë atë. Të nderuar banorë të Lezhës, sot si dikur motit na nevojitet një beslidhje e re për ta shpëtuar të ardhmen në qytetin tonë. Sot nuk duhet të heshtim. Lezhë fatkeqësisht po shpopullohet si e gjithë Shqipëria. Si përmarrje turistike në Shëngjin nuk gjen më punëtor. Ishull, Lezhë dhe Fishta mbeten fshatra turistik në sirtaret e pluhurosur të rilindjes. Nuk bëhet fjalë vetëm për profesionistë që po ikin nga Lezhë, por edhe për punëtor të zakonshëm që kërkohen aq shumë në tregun e punës. Ka pak nxënës në të gjitha shkollat e Lezhës. Ka shkolla që po mbyllen, fshatra të rësisht e lënë pa asnjë investim që po boshatisen. Në një dekadë pushtet, rilindja e ka braktisur Lezhën, Mirëditën dhe Kurbinin. Nuk ka asnjë investim madhor që të jetë kryer në këto 10 vite në një çark të rëndësishëm si Çarku i Lezhës. Kjo nuk ju bën pushtet, nuk ju bën përshtypje pushtetarëve dhe qeveritarëve. Ata janë ngjitur keq as sipas karrigës dhe po bëjnë çmos të qëndrojnë me çdo kusht. Por nuk kanë për t'ja dalë dhe nuk kemi për t'ju afalur. Ne do t'ju ofrojmë çasje këtë tjetër qeverisës lokale të Lezhës. Pikë së pari, do të ofrojmë dinjitetin e shërbimit qytetar. Mirëmbajt mbështetje çdo të riu që krijon një biznes të ri. Promovim dhe mbështetje sektorit të turizmit, mbështetje sektorit të bujqësisë dhe blegturisë. Do të ndalojmë me çdo kusht shembjen e stadiumit Beslidhja, betonizimin e metejshim të qytetit. Ata që në 10 vite nuk ndërtuan dot rrugën Milot Baldre dhe as rrugën e Shëngjinit, nuk do t'i lëmë të shemin dhe të dëmtojnë me tej trashëgimin dhe kulturën e Lezhës. Ata që nuk ndërtuan dot një park lojash në Lezhë, betonizuan aneksin sportiv. Në ditët e fundit të qeverisë së tyre po betonizojnë edhe lulishtin para memorialit të Gjergj Kastriot Skënderbeut, po dëmtojnë kulturën dhe historinë e qytetit tonë. Të nderuar qytetar,
le të mbehemi të gjithë bashkë. Ndryshimi është në duar dhe tua. Votoni numrin 2, pas gjoni në fletën e votimit, bashkia Lezhë. Votoni numrin 2, zotin Albert Milishi, në fletën e votimit për bashkin Mirdit. Votoni numrin 1, zotin Beara Gjiu, në fletën e votimit për bashkin Kurbin. Zoti i bekof Shqipërinë dhe Shqiptarët, Lezhën dhe historinë e saj, bashkë fitojmë fitore.